budget it costs to change. Mirë se vini në kanalin tim, unë jam Rea, për të gjithë ju që nuk më njini dhe faleminderit që jeni bërë pjesë në kësaj video dhe për shikoni videot e mia. Shumë faleminderit, jeni më të mirët. Tani unë do lahem dhe para se të lahem doja të tregoja këtë produktin këtu. Është goxha i lirë dhe cilësi shumë e mirë, realisht kushton më pak se 15 lek. Mua më sugjeroi një vajzë tek Rossmani dhe falenderoj shumë. Se realisht për flokët bjond më kanë ndihmuar, është gati në fund, thjesht ka ajër, se kam përdorur si e shmëndur, ka shumë më pëlqen, po e më zjati një muaj në fakt, dhe do i këta riplej për sëri, sepse më pëlqeu shumë dhe mi ka sbutur flokët dhe ju asugjeroj, prandaj po ju atregoj. Këtu është një maçok që po flegjum. Ruqi, haru, hajt, pst, pst, pst. Ja, s'do t'ja di. Shkruani në qoftë se e keni përdorur dhe ju dhe si ka qenë eksperienca juaj me këtë krem. U lava dhe ndihem super fresh, po bie edhe shi. Edhe po më hahet shumë bukë, kam grem 2 nektarina. Edhe ora është 12:42 dhe duhet të gatuaj për drekën dhe nuk di ta ha sot kuinoa apo ta ha bulgur. Ideja është që kuinoa e kam shumë qef dhe më përqen, kurse bulgurin nuk e kam përvuar kur dhe kam flikë mos më shgënjen. Që kështu nuk e dine që ofse kanë të njëjtë shije, dhe sa po postova videon ere në kanal, edhe shpresoj që ta kenë një parë, se qëfar bëri haruja, jo pazari, jo robat përdora, në qëfse nuk e keni parë, ta dini, ta shikoni videon para artë se kësaj, kësaj video, kësaj videoja. Ok, të nisim të gatuajmë, se po vdes për bukë. Si e duket kjo foto, ta dini jam unë. Për drekë të bëj bulgur. Për pak, dhe e kësha djegur. Ja ku e kam përgatitur pjatën time, dhe këtu kam vajnë, me limon, me kryp, edhe a hedhim sipër. Vaj vlire. Bulguri që nga tjetër nivel, mëse kështë përbuar asë njëherë, por ja kalon kuinoz dhe të shdoj që është super i mirë. Më super përqen. Super. Mbarova dhe po plas, a shumë nga ura full. Hej, hej, u bëra gati, u regulova, se ka ardhur Ariola dhe do dalim. Regulova flokët, qëfar ndryshqimi bën njërë ju, kur del nga dushi dhe kur regulon flokët. 100% ndryshqim. Kam veshur këtë kanatjerën e bardhë, pantalonat, atletet dhe gati për të dalë.
se është e pak si vrintur që edhe s'ta njës shiju jashtë. Ja t'ju të regoja outfitin e plot dhe zë dalim shpet e shpecin e vete vanë. Outfit check, pantalonat e Zarës që mora me ofert, atletet e Zarës që i mora dhe ato me ofert, këtë çantën që më ka sjellë ndjekse në Anglia, që falenderoj shumë, këna tjera në Naked, këm bërë make-up të bukur, kam vendosur vathët nga Naked, edhe të dalim. Më pëlqen shumë vetja sot, më pëlqen kë stili shumë, që është pak si sportiv. Okej. Okay. E takova dhe Ariolën. Hej! Hello! Hej! Ka e nga pushime. Edhe tani do ulemi për kafe, jemi në blok. Se në shtypi makina. Kush është me diet, lëng frutash, dhe kush është haj për qef, që amore Ariolën? Vodka toni. Vodka toni. Hajte gëzuar. Sa po erda në shtëpi, unë knaqa goxha duke folur me Ariolën për pushimet e verës, se çdo gjë që normale flasim tani në verë me njerëz, sepse dhe Ola ishte me pushime dhe kishim 3 muaj pa u parë dhe tham si ja kemi kaluar gjatë gjithë kësaj kohe që na ka munguar njëra tjetra. Edhe tani do laj pak fytyrën, edhe do shifemi nesër. Përshëndetje, një ditë tjetër. Sot jam zgjuar shumë vonë, orën 10:30 dhe shkaktari i gjithë kësaj punese dhe gjumi është haruja sepse na ka lënë pa gjumë nga ora 5 i ngriti kokën, se po flet tani. Nga ora 5 deri në orën 8 na ka lënë pa gjumë, me të qara. Ça nuk ka bër gjithë natën. Oh, ta dosh. Tani flet gjumë ta doshi. Vinte i natë që ne ishim në gjumë edhe kjo ishte zhuar dhe qante, vinte atu të krevatin, nga të smonte pasion, qa nuk ishte rëzuar libro, o të hafarë në këte. Që më kalem pa gjumë, pra ne jam zhuar në orën 10 e gjusë. Qake? Qake? Qanë. Pa shpirtë. Tani do bëjt disa ushtrime, pra ne jam veshëm me robat e palestrës, nuk e se dukin palestrë, se nuk jam e motivuar. Që këshu po bëjo shtrime në shtëpi vetë. Keni parë ju të bëjo shtrime njeri ju edhe lërës për i bëj fare se stua ta që e harun të rritë të flequmë të. Kësuja bëja unë kur rrinë të arruja mbi libra. Po thëmë sa këtë është një me famshme që rrinë matës janë mbi libra e thënë. Okej, nuk përmësoj, përmësoj herën tjetër, nuk për shqetësoj matës e time. Edhe unë këtë gjë do për me harru. Rriru që. Dhe arruja që e mori seriosisht.
Por ja dojla mirë, sa minuta bërë, pita shikoj. Bërë këto me 11.23 minuta, 11 minuta. Va sugjeroj dhe ju, ka 127 më shikime, do me thënë shumë e famshme dhe thonë në komente që ka vërtet shumë efekt. Që po valë këto këtu, e ta shikoni dhe ju, t'i bëni edhe ju, është për 7 ditë sfit. Edhe për 7, unë e kam ditën e parë, unë e kam bërë dhe më përpara, por e kam bajtur 3-4 ditë, nuk e kam bajtë 7 ditë, dhe kjo të jetë të mësën të garantuar rezultate, po dhe të ushqeheni mirë. Edhe mirë që unë kam dietë edhe nuk po marrë shumë budalliqe, nuk po budalliqe, them pse mos ta bëj për të humbur pak tek pjesa këtu, ku unë kam probleme. Do me thënë këtë pjesën e hijes, e pëse unë kam shumë bel, prap hija këtu më është krijuar, kurse nga nga këti nuk e ka ma shumë të dukshme sa këti. Okej, por do të heqim. Dhe këto ushtrimet jam fiks për këtë pjesën këtu, kurse nga këmbët jam shumë mirë, dua për të dopse që këkrahët. Dhe e bukra fare ishte që kërë bëshëva të këplerina, kisha më burë 3 kile. Isha 60 kile bashkë për ropa, do me thëmë, ja kemi dalë, se kërë bëshëve palestrën që pëshësha tje gjithmon, isha 63. Që këshu, bravo rea. Me ndotan që kam marrë dhe dietën, po ha sa më shumë, do me thëmë, po ha realisht shumë shëndetëshëm. Edhe e lumë tërë për këtë gjë. Këto shofim, këtu do jemi, edhe këtu do t'i shofim gjitha ndryshimet të rezultatet që të pojmë, që pse jo, të provoni dhe ju këto ushtrime. Edhe prapë është mirë që të kemi pak aktivitetet tani në verë, se jemi për shumë pasive. Po më vjen shumë për të vjell dhe kam nevoj për të qka të kripur, prandaj po e prish dietën dhe po ha 2 domate, dhe me thënë 2 copa domate, edhe buk integrale me pak gjizë. Një bëra gati, vesha gjinë se një bluzet tjesht, do marë qantën, sepse do të alë për pazar. Pare të qantën e madhe, baruar i lachët për robat, edhe kam rrahën që t'i plesë e rësi t'i oherën e parë, edhe të dalim t'ju marë me vete. Nisi stuhi! Nisi dhe shiu. Bëra dhe pazar, farë të nërgan, salat e shine, të hajta një drek, ishte shumë mirë, të bëjta një salat, me që mora dhe pesh, një limon, dhe këto të dyja vajton 1100 lek, mora në market, Ariel për roba me ngjyra, se na kishtë mbaruar ilaçe robave dhe këtë herë mora Arielin. Dhe Leonor, aron për robat, kishte super aron kjo e verda. Ma keni sugjeruar shumë këtë të dyra dhe në fakt në këtë kemi përdor në fillim fare. Edhe mami këto përdor, por donin të kursenim edhe shikoni për një gjithë tjetër, për nga ju këtërëm për sirit e Arielin, të shokëm që ose do më bëj punë, se edhe a i duaj dhe që këshmire në punë, të ishte këtë gjaj mirë. Parova të shmimet, kjo kushton të 4.000 lek dhe kjo 6.000 mirë ishen. Sot në djetë kam karkaleca ose futa deti dhe unë zolla karkaleca që të merja, ishte kilja me 18.000 lek dhe mora 5.000 lek. Ishte gogja i madhë, nuk e di do e pjekim si në zgarë, të këdigani zgarës,
Mora dhe merluc, tre pesh, dhe kushtuan të 3-2500 lek, janë të vegjel. Ti kemë për nesër. Gjithashtu po bëj pak bulgur. Ja dhe karkalecat që lava dhe pastrova, dhe do t'i pjekim pa vaj. Duhet t'i gans gara, sepse nuk duhet të përdorim vajë. Ja dhe dreka ime, bulgur, salat dhe karkaleca në zgarë. Duket super e shishme, duhet ta bëni edhe ju në shtëpi, sepse është shumë e shëndetshme. Qoftë mirë. Ta provojmë çfarë kemi bër. Super e shishëm, ushimi më i mirë që kam ngrënë këto 10 ditët e fundit. Lexoj këtë librin që kam në dorë dhe realisht më pëlqen shumë. Besoj se shumë prej jush e kanë lexuar, sepse kam parë që e kanë lexuar shumë njerëz, ka qarkulluar dhe është për një nga librat bestseller. Edhe realisht më pëlqen shumë sepse të mëson se si mos ta vrasësh shëmëndjen për gjëra të kota, po të fokusohesh vërtet tek ato gjëra që kanë rëndësi që ta vrasësh shëmëndjen. Është shumë i bukur si libër dhe prandaj për mua një herë se unë merrem dhe ndalem ndonjëherë dhe vras mendjen për gjëra shumë idiote dhe fokusohem aty pse më tha kështu, pse u mos pa kështu, pse u sol kështu, domethënë për gjëra që disa njerëz të tjerë as nuk do t'i vinë re, kurse unë shqetësohem, e vras mendjen dhe para se të flej gjumë ndonjëherë më kujtohen. Prandaj ky libër po më ndihmon shumë dhe po kuptoj që në shumë fragmente kur thot për njerëz që vrasin mendjen në këtë mënyrë kështu ashtu, kuptoj që ai njeriu jam unë. Kuptoj që ai njeriu që e vret mendjen për budalliqe jam unë. Okej, duhet mësoj nga ky libër dhe ta vras mendjen për gjëra që vërtet kanë rëndësi. Edhe jam vetëm në kapitullin e parë, pastaj do t'ju flas për më shumë gjëra. Më pëlqeu shumë edhe një shprehje Albert Camus që thotë: "Nuk do të jesh kurrë i lumtur nëse vazhdon të kërkosh përbërësin e lumturisë, nuk do të jetosh kurrë nëse kërkon kuptimin e jetës." Ose thënë më thjesht, thjesht mos u përpiq. Më pëlqeu kjo shprehje Albert Camus, edhe po vazhdo të lexoj librin njerëz. Thjesht nuk duhet ta vrasim mendjen, ka shumë për gjërat që na rrethojnë. Tani në darkë po shikoj një film, Princesh Elan, që e kemi parë gjatë gjithë kohës në Junior TV. Nuk pasha të Princesh Elan, por hapa një film për anë që dhe ullë e mërin këto. Që mund të shikoni dhe ju me titra shqip. Hey, përshëndetje, mirë se vini në ditën e 4 apo të 3 vjesot. 4 më duket. E nuk e di. Këtu jam me Rucin, që më vle gjum. Dhe të thoni jo mëngjes, se tani një sere ja është rrier. Jo njëre se shora 2 është drek, hanë kam grën mëngjes të gjitha. Por më kanë ardhur ato dhe jam shumë së morë. Dhe me sa në kam shumë dhimbje, prandaj po është rrier, kurse këmë atë shoku këto nuk e di pse është rrier. Dhe gjatë gjithë ditës vetëm fle gjum. Ruci, haru, pss, është në gjum. Edhe të qohem tani, kam pjerë normal i latë. Merë dhe erë, si mësak për marun tani, se si përgjigja. Të bukra? Te kaza Italia, je?
E Casa Italia je? Oh, te kjo outlet. Nuk të dëgjoj, ore. Ja, për çfarë flasim motrat e Ahmet Beja në telefon, për rroba, për gjëra, për blerje. E me sa lek janë lirë? Kam bërë një pyetësorë në Instagram, ku po pyes ndjekësit e mi në Instagram, pra ndaj siguroni që të më ndisht njerë të kream i kam e të beja. Edhe i kam pyetur se qëfar lloj viti është doni. Gjithashtu këtë diskutime hape edhe këtu poshtë të komente, që kështë shkuani sa më shumë ide, që do më të frymëzohen dhe normale, jo të gjithë duam vetëm vlog, edhe pse vlogo për mua është preferuar im, sepse edhe pse të mundohen më shumë nga të gjitha videot, sepse jo të ke editimi që ka shumë pjesë, jo që do të gjiroj gjatë gjithë ditës, dhe mua më përqen të gjiroj 2 ose 3 ditë, asnjëherë nuk gjiroj një ditë për vlog, dhe normale që të lotë se sa të bësh një sfidë ose një prank që maksimumi do të marri një orë ko. Por, dua që edhe ju në fund të fundit të argëtoheni, dhe pse jo, të bëjmë dhe një sfidë ose ndaj një gjë tjetër të ngjashme, prandaj po hap tani këtu poshtë të komente që mund të shkruani ide të tuaja, normale ato që janë ide pak si më të çmendura apo që janë të lezeqme, do t'i marrë parasysh, dhe pse jo, t'i vendosë në zbatim. Tani unë do gatuaj, kam këtu dietën e Blerinës, edhe pashë e kishtë e gogja sfida me ushimin. Nuk e dinë që ofse unë do e shkel dietën time për sfid, por pse jo, në që ofse ka në gjithë lezeqme për të ngrënë dhe një sufla, që e këta ti normale që do e shkel. Okej, okay, unë sot kam pesh, mu që bleva dje, e kam në grirë, do e laj dhe në shota fus në purë pa vaj. Dhe do mar pesh kësot, salat jeshile, tre pesh, në një qese dhe kaq e vogël. E maru qi, mu s'ka për vete këtu dhe t'jap ty. Dhe ham të dy. Dhe është gati për shim, edhe jam e lumë për që është këmot, me që jam smurë. Edhe është pak më freskët se zakonisht. Edhe jam kurioze ju çfarë bëni në ditët kur jeni me periudhat. Unë zakonisht shikoj filma dhe pash filmin sot Parfumin, që nuk më la fare shihet mirë dhe gjithashtu kam nisur edhe librin, por nuk e kam përfunduar para 2-3 vitesh. Edhe sepse ma kërkuan ai person që ma dha, më tha që më duhet dhe normalisht që ja jepja dhe më ngeli, do më thonë, se mora shtruar unë. Edhe nuk e dje që ishte filmet dhe pash filmet sot se ma sugjeroj një vajz në Instagram, një ndjekse, dhe realisht nuk e se me la shiet mirë. Nuk e din që se keni lexuar apo e keni parë, nuk më pëlqeu. Kurse filmi që pash dje, ai Korani, ishte bombastik, duhet ta shikoni pa tjetër, ishte shumë i bukur, ishte gjatë gjithë kohës, mendoja se ishte horror dhe do t'ilte në një gjë kështu ku ta di, por nuk ishte fare horror, edhe pse e pash di në orën 12 të natës, dhe mendoja kur do t'alja e pjesa e frikshme. Pra, nuk ishte fare horror, edhe nga nota 10, merë notën 20. Tani, do vendos pak lavatricën me të zezat, se me më bërë shumë brapa të zezat këtu. Ja dhe dreka ime, salat jeshile me peshk. Më bëf të mirë. Erdëm në fund të videos. Mos harroni të bëni subscribe, të më ndiqni në Instagram, rea.metbea, të bëni like, comment, dhe unë kam akoma dhimbje dhe prandaj nuk filmova fare sot, po mbien dhe djerës të ftohta. Dhe do shikemi në videon tjetër, ndoshtë do të kemi një sfidë. Deri atëherë, shikoni videot e tjera. Ciao, mirupafshim!